Birati është qyteti me qytetrimin më të hershëm, me arkitekturën e habitshme të shtëpive prej guri. Dritaret e shpeshta një mbi një. Rrugica që të japin gjithmonë një dalje ndryshe, një pamje unike. Punimet e gurit i gjen në çdo banesë. Rrugicat e bardha të çojnë në periudha të ndryshme historike, që në kohën e pelazgëve dhe deri në ditët e sotme. Nuk ka qytet me diversitet kaq të theksuar kulturash sa Berati. Në çdo hap që hedh, ka një faqe historie. Berati është nga qytetet më të vjetra të Shqipërisë, që ka mbijetuar, që sjell dëshmi arkitekturore të periudhave të ndryshme historike. Berati ka manitur historianët dhe arkitektët, por dhe sot, pas mijëra vitesh, vazhdon të manis këdo që e viziton. Berati njihet një nga qytetet më të bukura dhe më të vjetra në gjithë botën, por që për fat të keq ka përjetuar edhe largimin masiv të të rinjve. Por ne këtu kemi gjetur edhe anën tjetër të mirë, një çift në këto rrugica të vjetra. Të cilët jo vetëm kanë vendosur të jetojnë në qytetin e tyre, por dhe të investojnë, duke i kthyer shtëpitë e vjetra pa i dëmtuar në harmoni me arkitekturën origjinale në shtëpi prica. Andi dhe Serena, bujtinës i kanë vënë emrin i djalit të tyre, Ansel. Para dy vitesh, kjo shtëpi në lagjen Mangalem ishte pothuajse e rrënuar. Të dy bashk arritën ta kthejnë në një bujtim të vogël me disa dhoma. Faktikisht kjo shtëpia ka qenë e kishës në shekullin e 19, ka qenë pronë e komitetit ortodoks dhe më pas është bler nga vjeri i hallës, që i ka kaluar djali, domethënë, në mbiemër Zoto, që jetonin këtu në Mangalem. Më pas e morëm neve shtëpin për ta kthyer në bujtin. Kur hyre për pa në këtë shtëpi, çfarë përjetove? Si do duku? Duk si sfidë kur e pash. Do preti tash, të gjatë. Tash do arrita të ta restauroj në një këtë shtëpi sepse ishte shumë e vjetër dhe donte shumë punë në restaurim. Duke qenë se është një shtëpi që nuk është në rrugë, është pjesë më lartë të rrugës, vështirësia për ta restauruar ishte shumë e madhe. Domethënë gjithçka këtu do punoje me kafsh, me mushka edhe në kra edhe duhet ta mbaje mirë me ata zotrin që kishin mushkat që të ecim me punimet. Bukur fare, po mushka ishte rëndësishme si një pemë këtu. Edhe në fund fare më thoshin të gjithë, shumë të vajti kostoja për ta restauruar. Më mirë të kishe blerë një mushk vet, edhe do ta shisje në fund. Se jam kurioze të di sa kushtonte mushka në ditë. Zakonisht vetëm ai mushkës për të ngjitur materialet merrte diku 70.000 deri në 100.000 deri në fund të ditës kur kishte punë. Në një ditë një mushkë. Një ditë, po, sepse zbriste gure, sillte materialet lart edhe ishte duhet ta mbaje mirë me atë, se ndryshe e zëvojshin punimet. Bujtina Ansel ka detaje shumë interesante, si tavanët prej druri, qëndismat
dhe dhomat me shumë dritare. Këta dy të rinj, jo vetëm që nuk e lanë pronën e familjes së tyre të rënohej, por përkundrazi, e rikthyen atë në ditët e saj më të mira. Ti ke pas mundësi ta hapësh këtë shtëpi ta shohësh. Oh. Si janë kanalizimet këtu? Si shikojmë një mbi një shtëpi të Beratit? Me sa kam parë, kanalizimet kanë qenë të kohës italianëve. Kur kanë bërë punimet, kanë parë që kanë qenë kanalizimet e vjetra. Edhe nuk e di sa vonë janë bërë të rjetë, nuk kërse e kam i din. Po janë të rregullta, do të thotë. Tani po, po tani, tani janë të rregullta. Dalin nga lagjet. Dalin, dalin. Do të thonë ka dhe veshësi, se po gjithë shtëpitë e mangalimit tani po kthehen në bujtina dhe zakonisht në sezon ndodhin edhe probleme. Vështirësitë nuk i ndalën këta dy të rinj, të cilët arritën ta çojnë deri në fund ëndrrën e tyre. Restauruan çdo gur dhe për më tepër, çdo detaj është krijuar nga ata vetë, pa arkitekt. Unë në fakt jam patriot, do të them kur dëgjoj shokët e mi që thjesht zgjidhja e tyre është duam të emigrojmë, sepse është mënyra më e lehtë për të bërë lekë, unë gjithmonë i kundërshtoj sepse ka mundësi që t'i ofrosh diçka qytetit, mund të punosh, mund të sillesh njerësi, do të them Berati ka potencial të lartë për turizëm, edhe jam i sigurt që mbas një 5 vjeçari të gjithë tha do kthehen, do investojnë. Sepse në 2019, kur Berati ka pas turizmin më të madh, shumica e njerëzve kanë pas shtëpi normale, shtëpitë e tyre kanë kthyer në bujtina të vogla. Do të thënë shtëpi që s'kan qenë muzeale, kanë qenë thjesht shtëpi normale dhe kanë pasur shumë sukses, kanë qenë plot. Te e di shumë mirë që mbas një 5 vjeçari do kthehen sepse këtu është më lehtë, mendoj unë. Nëse turizmi zhvillohet akoma më shumë, që shpresojmë. Nuk është e lehtë restaurimi një shtëpie në një lagje si Mangalemi, ku banesat janë vendosur një mbi një në një pirësi të frikshme. Pirësia dhe rrugicat e ngushta në mes të shtëpive kanë manitur dhe befasuar të gjithë ata që vinë në Berat për shkak të vështirësisë inxhinierike për të ndërtuar aty. Dhe për më tepër, për të bërë ndërtime aq të përsosura. Jam në Mangalem, në lagjen më të fotografuar nga e gjithë bota. Na e dini pse, sepse kjo lagje ka një veçanti unike, do të thoja, që ka të bëj me dëndësinë e ndërtimit. Tesave të cilat vinë njëra mbi tjetrën në formën e piramidës sipas majës së kodrës, ku është ndërtuar kalaja e Beratit. Dhe të gjitha shtëpit janë kompozuar me një art të habitshëm, të lidhura me rrugica të vogla, të cilat të kuriozojnë për të parë se çfarë ndodh në këto porta. Tu ndodh diçka. Vitet e fundit po ndodhin shumë gjëra në Mangalem, dhe njëra prej tyre është hani i Xheblatit. Kemi shumë për të zbuluar nga ani i Xheblatit, ke kjo shtëpi e vjetër karakteristike, e cila është rikonstruktuar me shumë kujdes, por le ta nisim me ambientin e parë pritës, derisa të gjendet një tavolinë për të ulur dhe për të ngrënë, mund të rrihet këtu. Ajo që të bën përshtypje në të gjitha shtëpitë karakteristike të Beratasve dhe sidomos tek pasioni i këtyre qytetarëve për të ringjallur dhe për të kthyer për turistët, janë detajet e shumta. Bëjmë kujdes që orendit të jenë tradicionale, druri, mbulesat e qëndisura. Është e pamundur që të ulesh
për të shijuar gatimet tradicionale të këtij qyteti të lasht, pa parë mirë tër ambientin e restorantit. Ky restorant i ngjan një muzeumi dhe ja vlen të themi dy fjalë për një detaj shumë të vogël, që është servirja e pirunjve të vendosur në këtë pecet të punuar nga duart e grave në Berat, dhe shikojni sa me elegant serviret edhe peceta tjetër. Për fat të mirë, qytetaria mira vjeçare e këtij qyteti vazhdon të ruhet nga pasardhësit e këtyre familjeve. Pse e keni vënë emrin Hani i Xheblatit? E keni vënë emrin Hani i Xheblatit për arsye sepse shumë vjet para, domethënë që kur ka qenë gjyshin, ka pas një hotel në qendër të Beratit. Deri nga 45-50-ta, ka pas një hotel që i thoshin Hani i Xheblatit. Meqense e kishim atë emër Hani i Xheblatit se është edhe një histori, që mbahet edhe e shkruar në kohën kur ka qenë Babdut Karbonare, për shkakun që bëheshin edhe mësime kështu fshevrazi, aty bëheshin që lidheshin zënësit. Ti jepte më si në Babduda. Edhe pra të, dhe më thamë, me qenë se o bera më ka jetë të mirja këtë shpinë, me ndova këtë e avija Hani Xheblatit. Pra Xheblati është mbi emri juaj? Xheblati është mbi emri ime, që nga gjyshi, im, dhe më thamë, babajt edhe imi. Në basë 90-të, që fa ndodhi me shtëpit e Beratit, sepse më thanë që asnjëri nuk interesonte të mblinte një shtëpi këtu, më përpara. Po, ikën i lanë shtëpit, i lanë kush vinte i shikonte njëherë kaq kohë, kush i shiti, u shitë shumë lirë. Shumë lirë, bita të kishe mendja atere. Kishe bler gjithë mangalemin? Po, të kishe bler gjithë. Sa lek do i kishim bler mangalemin shabu, atere, po të kishim lek? Po të kishe lek atere ti, 4-5 shpita t'i bler me 50 milion. Qa thua? Po. Qa kë shpita më dhaja? Dhe më dhaja, 10 milion shqit eshim. Wow. 8 milion, 15 milion, thejmë lafin. Po ta njësa ka shkuar një shpinë mangalem? Ta shi s'tuat e. Pse nuk thuet? Po, mbi 100 po. Mbi 100 mi euro? 100 po. Le të shohim këtë shtëpi tipike beratase, të restauruar nga familja Xheblati. Oxhaku është detaj tjetër që të bie në sy brenda dhomës. Tre dhëndurët e kësaj familje kanë marrë përsipër tashmë menaxhimin e hanit të Xheblatit. Njëri prej tyre më shoqëron që të shikojmë ambientet e brendshme. Guri, ëh. Mor guri. Po jo guri gdhëndur tani. Jo, kjo është veçoria e Beratit, sepse gjithë mangalemi është mbi shkëmb. Në qoftë se kemi qytetet e tjera që kanë antikitete këtu, kurse veçoria e Beratit është se është i gjithë mbi shkëmb. Dhe sa mirë që nuk i keni vënë beton. Jo, jo. Ne jemi munduar që ta mbajmë dhe ta ruajmë këtë që kemi. Këto janë dhomat. Kjo është një dhomë familjare. Wow! Ky qenga vërtet tavan i bukur. Sa herë që futesh në për hotelet apo bujtinat apo hanet e Beratit, gjithmonë do futesh me kokën lartë si fillim, sepse tavanet vërtet i ka një vepër arti, një kryevepër do të thonë. Po të shikosh dhe këto janë shumë të vjetra. Ah, ato... Po, këto, të gjitha këto. Që mbajnë mure. Po, këto që mbajnë, për arsye të sismike, po. Mund të them me bindje që kjo mund të jetë 300 vjeçare. Kjo që shikojmë ne. Kjo ka qenë mbuluar. Ka mbuluar me latsh, me tulla, me sova. Gjatë punimeve, restaurimeve, dolën këto bukurirat që kemi edhe sot. Thank you.
O xhaku ne kemi gjetur të shkatruar dhe nuk e kemi ndërtuar akoma, sepse do një specialist të ta rikthejmë siç ka qenë. Po ti shikojmë dhe kamaret. Këto janë kamaret. Këto janë kamaret, po. Edhe këto janë shumë të vjetër. Drasa nuk është shumë aq e vjetër sa çeshmuri dhe këto të sizmikeve, por që shumë e vjetër është edhe drasa. Ju keni punuar me arkitekt? Me arkitekt. Tek një shtëpi e vjetër beratase në Mangalem, tek hani i Xheblatit. Mirë se u gjeta, ju shkofë në barë. Ana, më bëmë për shtype shumë të servirjet. Janë tradite gjyshës time. Gjyshe imi vazhdojnë dhe sot e kësaj dite, që është 96 vjeqë. Meret me këta. Ashtu, shikon si me syze, pas syze, vazhdo meret me këta. Dhe ne imi munduar që ta sjellim prapë. Është shumë e bukur, të gjithë që vinë, gjithë turistat, vendas dhe tuaj, i kanë syrin të kjo. Si është të mërësh me turizme, se ju jeni farmaciste? Shumë bukur, në fakt. Unë në fakt meret me farmacin, meret shumë fakt me këta, për praj që kosa meret me këta, është shumë e bukur dhe është një hobi, është një eksperiencë shumë e bukur. Këtë bësh me gjithë, të nëmën me francesë, me amerikanë. Mirë, eksperiencët të ndryshme nga gjitha gjithë vendet e globit. Këtu vinë shumë turistë të huaj, po cilët turistë janë ata që realisht ma niten, ose që u bëjmë për shtypje? Francesët. Francesët, dhe si. Uana la sashurim. Po. Francesët, uana shumë francesët. Dhe italianët, por më shumë francesët. Dhe hani Xheblatit, menyja tipike është beratase. Gëtime shumë të thjeshta. Edhe gatime tradicionale e keni në menu? Po. Këto janë në menu. Menuja janë vetëm me tradicionale, dhe pasuria që ka Berati vetëm me. Berati është vendbanimi i pelazgëve dhe fortesa e arbërve. Dhe ky qytet ka një legjendë shumë domethënse që lidhet me pozicionin e veçantë gjeografik, midis dy maleve dhe me lumin o sumë që e përshkon. Legenda e fletë për dy vëllezër, Tomorin dhe Shpiragun, të cilët rënë në dashuri me të njëjtën vajzë. Ajo e quhej Kala. Për të fituar zemrën e vajzës, ata u ndeshën me njëri tjetrin. Vëlla i madh, Tomori, i godet Shpiragun me shpata, duke ja bërë trupin me të çara. Ndërsa Shpiragu i godet Tomorin me gurë, duke ja bërë trupin me gropa. Aq shumë qau vajza për të dy vëllezërit, sa me lotët e saj u krijua lumi o sumë. Kjo legjendë, edhe sot e kësaj dite, e shpjegon pozicionin e mrekullueshëm të këtij qyteti, ku nga çdo shtëpi ke pamjen o të dy maleve, o të lumit o sumë. Berati u themelua si qytet kështjell, Kalaja
është zanafila e këtij qyteti, më unik në Ballkan. Dëshmitë arkeologjike tregojnë se trojet e Beratit janë banuar që në shekullin e 3 para erës sonë. Në shekullin e 17, ky qytet vazhdoi të ishte më i madhi në Shqipëri, me 500 shtëpi të shpërndara në 30 lagje dhe me 5 medrese. Berati në këtë kohë bëhet dhe qendra kryesore ekonomike e vendit me zhvillimin më të madh. Në nëzotrimin e muzakave, rreth shekullit të 18, qyteti filloi të shtrije jashtë mureve të kështjellës. Kështu u krijuan dy lagjet më të bukura, Mangalemi dhe Gorica. Shtëpit u ndërtuan nga tregtarët e pasur të asaj kohe. Kushe që ka shumë shtëpi shekullore, po restaurohen nga të zotët të cilët i kanë kthyer në shtëpi pritse, natyrisht që të lind edhe pyetja. Cilët janë mjeshtrit që kanë arritur të restaurojnë kaq mirë? Dhe kur e bën këtë pyetje, të gjithë të thonë, njërë duhet të takosh se s'bën Gjorgjon. Të punosh guri në këto shtëpi ku ka folur gjithë mjeshtria e botës, arti bizantin, romak, oriental, gjithë kanë kaluar këtu në këtë qytet dhe kanë vënë një gur. Po si është guri Gjorgjos këtu? Në banesat Berate, guri është në pjesët më dekorative të një banese. Për shembull, janë qoshet e mureve, janë portat, paturat e portat, haqjet, atura dritareve, hartje dhe dritareve, diku edhe disa element dekorativ me korniza, me këto që janë objekte të ndryshme. Dhe këto kanë ardhur si pas kohës, në periudat veçanta, e në trajtuar mënyrë veçanta. Po të shikosh muret e Mangalemit, ka një trajt atil, janë pak naiv. E bukur. Nuk janë bërë me ardhë, po të ka një naivitet, më në ata usalarët e kanë trajtuar me qekane dhe ka lënë ajtisht dhe me pak dalt, po të shikosh. Kurse pjesa dekorative që quhesh ishin portat, harqet. Po, janë punuar më me kujdes. Ishin më cilësore, më artistike. Shtëpia e Gjorgjos është kthyer dhe në studio pune, ku të gjitha punimet i ka të vendosura në pjesën e korridorit. Kush e di se sa stresohesh ti kur të thyet guri, se të ikën gjithë puna dëm. Kam patur një rast shumë të veçantë, po ta them kështu si të shpejt. Kam patur një gur një 4 metra, edhe bëjam ke në kala, ka qenë kisha e Shëngjerit, ose më bravo u kthye në pikë turistike. Dhe bëjam ca ambulesa dritaresh. Kapjam dy dritare bashkë, ishte një gur 4 metra gjysmë. Kur e kam mbaruar fare, ai gur më shtyr në mes. Çfarë thua? E si ja bëre? Pastaj i bëra një kështu pastaj, një le, një truk. Një truk që di ta bësh vetëm ti. Po, pra, që i bëra një si kyç në vete dhe vendosa atë gurë se ishte shumë i madh. Lërë që transportën këto gurë dhe mdhej këshu, ne kemi marrë në zonën e Termanit, të afër Beratit, se guri prandaj është i vështirë, ka dy gjëra. E para është pesha, është shumë e rëndë. Ma i nërë të ngresh një gurë. Dhe e dyta është dhe ajo që do kujdesin në maksimum. Në dalt. Këto janë vjetlat e tua? Po, pra. Me këto punon ti? Me to dhe të tjera, po këtu janë një pjesë. Këtu është lapsi? Lapsi për në investim. Për... E cila është vjetla më e rëndësishme nga këto, apo se cila ka vjetë? Të gjitha ka vjetë në vjetë. Për shumë, kur ne fillojmë në fillim, punën fillojmë me këto daltat e mdha. Këto janë dalta kovaçi, që janë me materiale qelik, special. Bëhen ke kovaçi, nuk bëhen në asnjë vend tjetër. Wow. Çelik special. Pastaj vazhdoni me këto të tjera. Vim me këto
më të ngushtat, që bëjmë këtu pjesën hapjes kryesore të një lule ose të një portreti ose një gjë. Pastaj këto janë elementë që fillojmë ymë ato detajet. Ildisjet këto. Po. Bukur fare. Lulet, si punë atyre frezave të dentistit. Me ato ymë, ato detajet shumë të vogla. Shumë interesante. Në shtëpinë e Gjorgjos, të bien në sy punimet e veçanta të drurit dhe të gurit. Gjorgjo, jo vetëm që ka restauruar shumicën e shtëpive në Berat, por ai disa dhoma të banesës i ka hapur për turistët. Banesa ka tre dhoma gjithsej të cilat, Gjorgjo me bashkëshorten, i jep me qera për vizitorët që duan të shijojnë një natë në Mangalem. Nuk ka servire më të bukur se sa në Berat, në një lagje të vjetër si Mangalemi, ku çdo gjë të vjen me detaje që janë të qëndismat, edhe tabakat janë të veshura me qëndisma. Mirë se u gjeta. Mirë se na erdhe. Nisëm me Mangalemi, natyrisht, sepse është lagja më e fotografuar nga gjithë bota për shkak të vendosjes së shtëpive në formë piramide. Por nga këtu, ne do shkojmë te Kalaja, te zanafilla e qytetit. Por të njohur me ca gatime shumë të mira, tradicionale, të cilat po i nisim fillimisht me këtë glikon me qershinë e egër, me Gjorgjon, dhe për të vazhduar me traditat e tjera që ka ky qytet dhe që po i rikthen në bujtinat e restauruara. Bujtina më e re është kjo qëshini. Në periudhën komuniste, ndërtesa u kthye në shkollë. Ajo ndodhet sa po hynë në Kala. Sot një mjek i njohur, Genti Kusta me bashkëshorten e tij, i kanë rimarë dhe i kanë restauruar të gjithën. Gëzuar. Gëzuar, mirëse na erdhët. Mirëse u gjeta. Të gjithë i thonë të shtëpia e doktorit, kësaj ndërtese të restauruar me shumë kujdes. Dy vite punë për të rikthyer këtë ndërtesë me sharmin e dikurshëm. Kush e dëshiron të zgjohet në mëngjes në brenda një kështjelle, të kaloj darkën në një kështjellë. Wow. Por puna e restaurimit ka qenë shumë masive, pasi duhet ti përmbajshim formës ekzistuese të ndërtesës dhe duhet të punoni me një rigorozitet dhe me një kujdes që ndërtesa të kalonte në formën ekzistuese. Arku ka qenë qilar që përdorej për mbajtjen e zajreve, pothuajse pjesa më e madhe e shtëpive të vjetra në Berat. Kishin një kat në nën tokë që përdorej për mbajtjen e druve, të zajreve. Dhe faktikisht këto lloj qilaresh posedoheshin nga familjet më të dëgjuara ose familjet që ishin më ekonomikisht të kamura. Më të kamura. Dhe tani do hym në korridor, që me siguri këtu ka qenë korridori i shkollës, tu kaloni fëmijët. Është korridori i shkollës që është me 7 harçe dhe thuhet që numri 7 është numër me fat. Ura e Goricës që është monument kulturë është e përbërë me 7 harçe. Berati është i rrethuar me 7 kodra. Muret e gurit kanë qenë të suvatuara. Wow. Ndërkohë që ne e hoqëm suvan, dhe keni nxjerr gurin. Pa gurin. Që është guri vjetër. Të duket vetja sikur po ecim në një kështjellë, ëh? Një kështjellë, prandaj një kështjellë. Prandaj ja keni vënë emrin Berat Castle Hotel.
atë përdoreshin për bërjen e verës, mbajtjen e vajit të ulirit dhe bërjen e rakis ose nxjerrjen e mushtit, pasi shumë familje në Berat, familje të vjetra, autoktone, verën e kam pas traditë shekullore që e bënin vetë. Janë originale? Janë originale, janë shumë të vjetra. Unë kam nga kujtim nga familja e prindërve të mi, gjyshi im është i datlit, ka qenë i datlindjes 1908 dhe këto kanë qenë para se gjyshi të lindë të. Shtëpia është e përbërë me materiale ndërtimi ekologjike nga guri natyral dhe nga druri. Tavanët janë me dru pishe i stazhonuar, po për fat ky dru pishe është marrë në uzinën e armatimeve të Poliçanit dhe përdorej për bërjen e arkave të municioneve. Shikoj një plak të vogël aty, gjatë punimeve të restaurimit, gjatë prishjes së Suvas, është gjetur kjo plakarta në murë që tregon që shtëpia është e restauruar në 1850-ën pas tërmetit të madh që ka rënë në Berat në vitet 1800. Që e tronditi goxha Beratin atë. Shumë mos kalan e Beratit dhe pëllumbi tregon shenjën e paqes. Në çdo shtëpi pritëse të Beratit është e pamundur të mos gjesh tavan të gdhëndur me shumë elegancë. Dhe ku shek këto punime, kaq të përkora, natyrisht kërkon të dish se kush është mjeshtri i tyre. Gjevdet Frota, mjeshtri i punimit të tavanëve të drurit në Berat. Është pa mundur brënda në studio e ku punojnë artistët e gdhëndjes të drurit të tregojnë të gjithë punën që ata kanë bërë për gjatë viteve. Ndaj me duhet të shkojmë shtëpi më shtëpi për të parë krye veprat e artizanëve të sotëm. E pas ke qarë. Faleminderit. Cila është karakteristika e tavanëve të Beratit? Përsa e përket të drurit, se tavan druri ka në gjithë zonat e Shqipërisë. Ka Veriu, ka Jugu, ka Gjirokastra, ka Korça, ka në Shpit Elbasanlije. Po ku është veçantia e tavanëve të drurit në Berat? Jam më të detajuara, janë të sa më afër originalitetit, të dhe kryesisht që modelet meren nga natyra, nga lulet të ndryshme të stilizuara. Sa kohë të dashur për ta bërë? Afërsisht një muaj punë për një rozet. Një muaj vetëm ajo? Po. Një rozet ty të shkon një muaj, po për ta bërë gjithë tavanin me këto gdhëndje të kaq bukura, ty të shkon ka një vit. Po. Prandaj janë punë që kushtojnë. Çfarë? Po. Një vit. Ke shumë punë. Po, unë punoj vetëm, po zakonisht në me fjalë zanaçinte vjetër të Beratit. Punonin, ishin një familje, punonin si familje. Pa. Babaj me gjithë djemt. Edhe ishin punë që zgjasnin pothuajse gjatë gjithë dimrit, përgatiteshin gjatë gjithë dimrit për të mbaruar një tavan të një zotërie të kambur. Nga mjeshtria e ndërtimit të shtëpive me gur dhe me dru në Berat, kemi hyrë në mbretrin e qëndismave. Po
vjen këtu relaksohesh nga këto punime të bukura. Unë e di që çdo grua në Berat diti bëj këto gjëra. Dhe për fat të mirë është trashëguar si profesion, si traditë. Po sa e vështirë është ta mbash në kohët e sotme? Është e vështirë ta mbash për arsye se ky profesion vajzat e reja s'po e mësojnë më. Aha. Dhe do jeni ju të fundit. Shpresojmë. Kemi ngritur dhe një kurs për gratë e reja, për vajzat e reja më saktë që duan ta mësojnë si profesion. E ushtroj këtu në dyqanin tim. Shpresojmë që tradita të vazhdoj. Si u lidhe me këtë profesion? Isha në shtëpi. Sa po u martova. Po. Mërzitesha gjithë ditën në shtëpi. Punonte një komshia ime, vija e shikoj atë. Thash, pse mos tulem dhe ta mësoj dhe unë. E mësova edhe vazhdova. Dhe që atëherë ti ke jetuar duke shitur produktet të tua. Që unë prodhoj, po. Albana, me duart e saj, i ka dhënë jetë të gjitha bujtinave në Berat. Perdet e dritareve tipike të këtij qyteti janë të gjitha të punuara me dorë. Te keni bërë me çarje? Po. Edhe këto janë shumë të bukura. Mbulesë tavolinë e bën me çarje. Mhm. Kam bërë 3 javë që kam mbaruar. 3 javë për atë çarje. Më pëlqejnë edhe këto lloj mbulesa që ju i kombinoni. Kjo është çarje e gjithë apo kjo është thop me kombinim çarje? Dhe me qëndizm kam përshtypjen. Me qëndizma është kjo. Që është qëndisje me gjulper. Le të kthehemi te kështilla e doktorit. Këtë herë, për të njohur me dy gatimet tipike të këtij qyteti, që është bifteku vienez dhe anadoksana. Bifteku vienez është gatuar dikur në hotel turizmin e këtij qyteti gjatë periudhës komuniste. Te kështjela e doktorit, ne gjejmë pikërisht një nga guzhonjerët e asaj kohe. Kjo është një cip qengji. Ky zakonisht mbushet me të brendshmet e qengjit, me mëlçi, me oris gjysmë të zier. Karetisik e kësaj janë legumet. Kush janë legumet? Është nenexhiku, do mund që janë në kohën e pranverës. E bukur. Nenexhiku, majdanozi, kopra edhe rozmarina. Janë gjërat karetisike që japin shije e kësaj. Si quhet? Anadoksan, ose riza qengjit të mbushura. Riza e qengjit të mbushura me mëlçit e qengjit. Ose anadoksan the? Anadoksan. Tani, ose qepet me smango me gjylpe, qepet, lidhet fort me letrën aluminin, nësë kishim letrën aluminin, atyre e kapni me smango. Me gjylper, me smango. Do me të gjitha brinjt e kengjit, do me pëtë vendosë shtu, ja një këtu, do me të brinjt kapen me smango. Edhe kjo tani qëndiset, edhe kjo tani ri, si gojë, si gjep. Kjo më lidhet fort, do me kje, produktet janë brenda, produkte që janë brenda edhe të marinohen, po dhe të rije fort. Si ka mundësi që Berata si të gatuin ka ishë mirë? Dy kanë qenë, do më dhënë, të kundrë ta. Do më, ka qenë butë rinjë të në Saran për pasërti, Berati ka qenë për asortimenti dhe cilësi. Gatimi veçantë në Berat është dhe pula me përshesh. Përsheshi përgatitet me kulaç. Pasi hidhet lëngu i pulës, përsheshi mërshie sidomos nga erzat e shumta
që beratasit i përdorin në të gjitha llojet e gatimeve. Doktor Gëzuar. Gëzuar, mirë na erdhët. Mirë se u gjeta. Dhe ju shkoftë mbarë. Shumë faleminderit. Doktor, ju keni pritur shumë fëmijë. Jeni doktor me emër në Berat. E kishit penduar ndonjëri që do vinit nga poshtë lart të bëni turizëm? Ndonjëri se kisha menduar, domethënë që t'isha aq bukur, të shërbesë njerëzve është bukur, të shërbesë njerëzve edhe duke prindur fëmijët për lindje, po të shërbesë njerëzve dhe njerëzit që vinë në bujtinën tonë është shumë bukur të shërbesh. Të shërbesh mirë se ndjen kënaqësi dhe kur jeni në shërbim të komunitetit. Fjetja e shënëmërisë. Kështu quhet kjo kish, e cila është pjesë e një prej muzeumeve më të rëndësishme të Shqipërisë. Muzeut Kombëtar të Onufrit, një prej kryemjeshtrave të pikturës shqiptare të shekullit të 14, i njohur për të kuqen e veçantë në pikturat e tij. Ikonostasi i katedrales mban si datë vitin 1807. Ajo konsiderohet si një ndër veprat më të mira të krijuara nga mjeshtrit shqiptar të drugdhëndjes. Zbukurimet e ikonostasit paraqesin disa karakteristike dhe parimit të stilit barok. Koleksioni i Muzeut Onufrit ka rreth 200 objekte të përzgjedhura nga fondet e kishave dhe manastireve në Berat. Vetëm kalaja e Beratit ka 40 kisha. E për të parë Beratin nuk mjafton vetëm një ditë. Pjesa interesante e këtij qyteti është arkitektura e shtëpive, e cila mbetet unike në secilën prej tyre. Çdo shtëpi në tre lagjet historike të Beratit ka veçanti unike. Po e mbyll këtë udhëtim në për qytetin e Beratit, pikërisht në vendin ku ka piknisjen ky qytet kaq i lashtë. Ka qenë një nga udhëtimet më të bukura të miat, pasi është një qytet ku ke mundësi të marrësh emocionet e një periudhe të gjatë historike. Këtu ka kaluar shumë histori, shumë kultura, por mbi të gjitha ne kemi marrë emocionet e njerëzve të sotëm, të cilët përbojmë përpjekje maksimale për të ringjallur shtëpit e gurit, për të restauruar dhe për të pritur turist. Është një përpjekje që vërtet duhet vlerësuar, sepse ky qytet ka nevojë për gjallëri.